Nërruar të leshikues, paqa, bekimi dhe mshira, Allah të qoftë në bëju. Dhe mi se vini në takimin më të me programin në nëhien e Ramazanit. Tema ka të bëj me beteje në bedrit, mësime dhe mesaje që nëzjerim nga beteja bedrit. Dhe pikrisht, për të trajtuar këtë tem, e kemi të fëtuar në studio Hoxhen Efendijun Elbasan Dzani, që është imami i Gjamins Kryesore në Skenderajt, të cili të shprejmë Misë ardhe, misë ardhe në fëndi. Falim dhe për ftesën. Falim dhe të ju që pranu ftesën dhe kemi një knasti që jeni në studio me ne. Atëherë, që farën si ka lufta bedrit, pse u emërtua mërtua dhe ku ndodhi e kur ndodhi? Bismillahirrahmanirrahim, Elhamdulillahi Rabbil Alemin, wa salatu was ala ashrafi lëmbijai wal murselin, sejidina Muhammedin sallallahu aleyhi wa wa ala ashabihi e gjma'in wa men tebi'ahum bi ihsanin ila jomit din. Falenderimet kulmore ofshëm për Allahun Subhanahu wa ta ta'ala, atë e falenderojmë dhe vetëm prejti në dim dhe fali kërkojmë, të ka i gjithë mund bështetëm i përvejse dhe vej për ato liga. Sa i për këtë tematikës që jemi mbledhur sot për të diskutuar për të, djetartë islam këtë loj tematike e kanë figuruar në librat e tyre, si një kapitull të veçant dhe të rëndësishëm për gjithë umetin musliman dhejre në ditën e fundit të kësaj bote. Prej librave që kanë shkrua i tërë dhe që mund të përfitojmë fuqishëm, është libri i kolosit të madhë islam i bëni në librin e ti El Bidaje o El Nihaje, që ka shkruar për këtë tematikë, gjithashtu edhe djetarët e tjerë si kurse ibn i bëni hishami në librin në ti si e ratu i bëni Hisham, Gjithashtu dhe prej djetarëve bashkohore kanë trajtuar fuqeshëm dhe me përfitimet të shumëta luftën e bedrit, si kurse që është Muhammed Ali e Salabi, në libën e ti, jetë afisnike e të dërguarit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, dhe prej librave që një riu përfitën në shumë dimenzione, është edhe libri i djetarëve bashkohore, Seid Muhammed Ramadan e Buti, i cili e ka një libër që ka titulluar Fikusira, që muslimani dhe muslimane përfitën shumë në këtë kë Sa i përket luftës e bedrit. Lufta e bedrit është një ngjarje e madhe historike në mesin e muslimanëve dhe kjo ngjarje ka kaluar shumë dimensione edhe jashtë muslimanëve. Andaj me të vërtetë ka lënë gjurmë të fuqishme brenda muslimanëve dhe jashtë muslimanëve. Kjo ngjarje ka ndodhur me 17 Ramazan në ditën e premte në muajin e të bekuar të Ramazanit, në vitin e 2 të Hijri, pra në momentet e para kur është obliguar edhe vet Ramazani. Andaj pejgamberi alayhis al salam duke u kënaqur dhe duke i shëjuar ditët e para të Ramazanit dhe obligueshmërisë Ramazanit dhe duke i mësuar rregullat e agjerimit, pikërisht në këto dit, në ditë, në ditën e 17, ju obligua lufta me Qurayshët. Kjo luftë ka një rëndësi të madhe dhe të veçantë në historinë islame për arsye se Kemi të bëjmë një ballafaqim në mes të imanit apo besimit dhe kufrit apo mohimit. Kemi një ballafaqim në mes të vërtetës dhe një ballafaqim në mes të, të kotës. Kemi një ballafaqim në mes të dritës së vërtetë dhe errësirës së gjithmonshme politeiste. Kemi gjithashtu një ballafaqim mes drejtësisë të dopetit dhe kemi një ballafaqje mes arogancës dhe kryelartësisë të furtit që ishte paria korejshite. Kemi një balafacim të veçant për arsye se jo zakonisht ndodhë në luftra që të luftohet në mes të një populli. Zakonisht ndodhë që të luftohet mes dy popujve të ndryshme, mes dy racave të ndryshme, mes dy gjuve të ndryshme, mirë po në luftën e bedret ndodhë dhe diçka veçant. Aty luftoj babaj me djalin, aty luftoj vllau me vllau aty me kundër njëri tjetrit kundër njëri tjetrit por kjo është rëndësia e veçantë që ka lufta e Bedrit është mërtuar Bedr për shkak të një province e cila gjendet në mes të Mekës dhe Medinës parafërsisht 150 km larg nga Medina në jug perëndim të Medinës kurse është mërtuar me fjalën Bedr me dy versione që na kanë dhënë dietarët Islam versioni i parë është se aty ka qenë një pus apo disa puse të cilat e kanë pasur emrin Bedr Dhe pikërisht për këtë arsye është mërtuar lufta e bedrit pra që ka qenë të ato atopuse në atë provincë. Kurse verzion dytë apo të dytë dy të, dy të është se ka egzistuar një pronar i atyre puseve që e ka pos emrin bedr. Si do që tjetë pra këtu janë dy verzionet e djetarve islam për emërtimin e bedrit. Dhe të të rreth atyre burimeve të ujtë ndodhi dhe beteja, po? Pa dëshem. Me qëfar emrash u përmend kjo luftë në Koranin famlart? Lufta e bedrit në Koranin famlart, kush dëshëran që t'i kthejet pak dhe t'a shikoj si përfatsisht Koranin famlart, e gjenë, si do mështek disa sure në surët u lemfel, në surët Ali Imran, e gjenë se lufta e bedrit është përmendur me tri e mërtime. E para, bedr, kur Allah Azza Gjell tha, «Wa le qadi nësara kumullahu bi bedri wa entum e Tha, me të vërtet, Allahu ju ndimo juve në bedër, kur ju ishit e dhille. E dhille, komentatorët të djet, dhe djetar të Koranit, kanë thënë se është për qëllim kalilun, pra, keni qenë të pakët në numër. Pakic, do Pakic. Pra, kjo emërtim është përmendur në Koran me fjale bedër, në surën Ali Imran. Emërtimi dytë është në surën në falë, dhe emërtimi tre gjithashtu në surën në ku është përmendur me termin jau mul Pra, dita, dita, e dalimit. Pra, dalimit mes imanit dhe mohimit, pra mes besimit dhe mohimit. Endarjes mes dvërtetës. Endarjes mes dvërtetës dhe të kotës e kështu më radhë, <laughs> dhe më fund e mërtimit të rejtë i kësoj lufte ishte jau më lë furqani, jau më lëdhi il teka e lë gjemëan. Pra Allah Zogjel ka fanë pra dita kur janë të buar dy grupet grupi i muslimanëve me Muhamedit aleyhissalam dhe grupi i politeistëve të Mekës Pra që dita e të bimit. Dita e jo të bu për një qëllim, qëllime. Po pa dëshem, për të luftuar njëri tjetërn. E... Cilat ishin shkacet që erdi, deri, apo e sodhen të vjen deri të kjo përplasit, të kjo betej, të kjo luft që u shvilluan mes dy palëve? Shkacet që ndikuan për të arë deri të kjo betej dhe kjo luft në mes të muslimanu edhe politeisteve të Mekës apo kurajshëve të Mekës ishin shkaqe të kahmatshme. Qysh në fillim kur Muhamedi sallallahu alajhi wasallam mori guximin dhe zanafilla e shkaqe zan... vjen nga pa dyshim nga Mekëja duke patur guximin pejgamberit sallallahu alajhi wasallam ta proklamonte besimin e tij, qysh atëherë shanjat erdhën se pa dyshim një ditë do të ketë një luftë nga se pejgamberi sallallahu alajhi nuk u zbraps nga kauza e tij e madhe në besimin në Allahun subhanahu wa ta taala. Mirpo, shkaku i cili i solli këto dy palë në fushbetej ishte e bu i, cile, i cili ishte marur vesh që ta drejton të një karavan të madhë, ku kishtë një pasuri të madhe në drejtim të veriju të shamit, dhe ajo pasuri do të përdore si loj trektie, dhe pasuria ishte muslimanve dhe nuk ishte e korejshetve të mekës. Dhe me të dëgjuar, pejgamberi sallallahu aleyhu sallam, se pasuria e tyre do të shkën të për trekti në sham, atëher e dërgonë, njerën prej shokëve të tij, i cili e kishte emrin Besbes ibn Amr dhe shkoi që ta vrojtonte sa ushtarë ishin me të, sa, me te, sa kishte mall dhe sa kishte tregti në atë karavan mërat. e kështu me radhë. Pasi që erdhi me lajme të sigurta dhe me informata të sakta, pejgamberi alayhis salam u drejtohet shokëve të tij duke iu thënë: "Nëse dëshironi, delni dhe merreni mallin tuaj, merreni pasurinë tuaj që ua kanë uzurpuar." Pra, thot Muhamedi alayhis në librin e tij për historinë e pejgamberit alayhis salam, pejgamberi alayhis salam këtu nuk i urdhëron që të dalin shokët e tij, por i sugjeron. Andaj ajo është e drejtë e tyre ose të dalin ose mos të dalin. Pra nuk është një urdhër i prerë nga pejgamberi alayhis salam, gjë që tregon se Muhamedi alayhis salam nuk e donte luftën, nuk e donte për leshen me njerëzit. E kështu më radhë. Andaj duke vazhduar kështu, e Busufiani dëgjon se pejgamberi alayhis ka marrë vesh dhe do dalë me një pjesë të shokëve për të ndalur karavanin. Atëherë ai bën dy taktika të rëndësishme, sepse e bosofianen e mesin e kurreshësve ishte një njerëz i zgjuar, intelektual i mençur, larg së kështu me radhë. Për këtë arsye, ishte lider, padushim, a dishim? Ai i, i bën dy veprime shumë të rëndësishme. E para, e ndron kohën e karavanit, prej mesit të shkretirës ka lënë afër brigjeve të detit, pra ndron kohën, dhe edyta, e dyta e dërgon një person për t'i lajmëruar kërë e i shqitët e mekës, parin kryesore të mekës, se karavani tyre është në rëzik nga Muhamedi sallallahu sallallahu aleyhi vësallam. Andaj e dërgën Damdam dam, -dam i ben Amr el Gafari për të shkuar dhe për t'i lajmëruar dhe aj e përdori, pra ky Damdami e përdori një loj e, një loj strategie, oh, ishte një artist i vërtet, kur shkoi në Mekë i lodhur, i raskapitur, bërtiti me zot lart, ndim, ndim, nga se do të na mbyt Muhamedi alayhis salam do t'ja u marr pasurinë juve kështu me radh, andaj forma artistike e tij që e përdori në Mekë i nxiti parin kurëshitë që të mobilizoheshin më një herë dhe kur u siguruan që Ebu Sufjani është siguruar ai dhe karavani i ti, tij, e morë një vendim që të dalin në luvë dhe të shkojnë në bedër për të balafachuar me Muhammed Musafan sallallahu alaihi wasallam. Një piesë e pari se kure i shetve, se që është e otë bë ibn i nuk dëshërën të balafachim. Mirë po, a i cili i nëziti që të dalin në këtë balafachim pa tjetër ishte, e bu gjehli njeri prej kokave më të rënseshme të paris kure i Njeri nga parija. Pa dushim. të Dhe kjo dhe më thonë ishte shkaku kryesuar pra që Muhammed Alisra me parin kure i në balafachim në beder. Po mirë thuët se është një shprejt që thotë se e, ata këshim bler armë nga bizantinët dhe në mesin ati karavanit kishtë edhe një kontingent me armë të asaj kohë. Sa qëndronë kjo në kontingentin e, e karavanit, që, karavanit që vinte me bukësë fjanën? A ka gjëre të nga kjo, apo vetëm është një thanje cila nuk është argumentuar? Normalisht është përmendur kjo kontigen në librat e histori, sepse me heret shumica prej njerëzë, si mësë të mësë parja kure ishite, kanë qenë të njuhur për trektimin e malrave, edhe në vendet e tjera, ju vetëm në vendet e shomit, andaj djetartë islami kanë përmendur këtë gjë, dhe ka mundësi që të ndodhë kjo, dhe më thonë kjo, kjo, kjo trektim i malrave dhe kontigent prej, prej vendeve të ndryshme pra jashtë jasht, jasht Arabisë Saudite. E, kush ishte o dhejë si ushtrisë muslimane dhe gjithashtu në anën tjetër komandante ose o dhejë si ushtrisë kush e shite duke të cekur edhe numërin e ushtarëve dhe mjeteve luftarake. Komandant i ushtrisë muslimane gjithsesi të gjithë e dimë se ishte Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, pra ishte komandanti suprem i kësaj ushtrie. Kurse flamurin e bardh dhe komandën Ja dorzan Mus'ab ibn Umayr dhe ushtrinë e tij e ndan në dy çeta. Çeta e muhaxhirëve ku e drejtonte djali Xhaxhajit e tij që ishte Ali ibn Abi Talib dhe qeta e dyta ishte çeta e ansarëve që e drejtonte Saad ibn Muadhe, një burr i madh i cili e nxiti pejgamberin e Islamit sa Allahu do të na ndihmoj dhe ne do të jemi së bashku me ty dhe do të ndihmojmë dhe nuk do të lajm, nuk do të lajm vetëm. Pra, u ndan dy çeta. Ali ibn Abi Talib ishte drejtuesi i muhaxhirve, Sa'd ibn Mu'adh i ansarve dhe sa i përket numrit të ushtrisë muslimane, dietarët Islam nuk janë të, të njëjtit mendim. Imam Buhariu, kolosi i madh, i shkruajë shkruesi i Sahihu te Buhariut, njëra prej librave më të famshme brenda muslimanëve, thotë se kanë qenë parafërsisht 319 persona. 319. Imam Muslimi e ka një mendim tjetër, thotë se kanë qenë 319 persona kurse si pas mëndimit të shumicës dhe të cekur në librat e historisë me rivajitin e Ibnis Hakut, në adelë se parafërsisht kanë qenë 314 persona. Pra, që të themi edhe më sakt, numri rjedh prej 310 dhe rin 315 persona që kanë qenë prej ushtërisë muslimane. Dhe kjo ushtëri ka pasur dy kaj dhe ka pasur 70 djedeve. Jash këtyre nuk ka pasur do një gjë tjetër. Kurse, sa i përket ushtrisë politeiste kurajshite në prirje të kësaj ushtrie kanë qenë kokat kryesore të Mekës e Abu Jehli, ibn Rabia, ka qenë uh, bin Khalaf e shumë më shumë e shumë më të tjerë. Sa për këtë numrit të ushtrisë kurajshite, këtë ka zbuluar vetë Muhammed Mustafaja sallallahu alaihi wasallam kur i dërgon tre persona, për të vërojtuar se ku që ndrojnë të këbedri, ku që ndrojnë paria kurejshite, i zënë tek këpuset e bedri dy persona, dy djelë moshat të rinë, duke marë ujë. I marën ata dhe i sielën tek këpëgambire e sëram, a ishte duke falu namazin. Pasë që i sielën aty, e pyesin py djelë dhe u thonë atyre, a jeni ju jo pjestar të karavanet e busufjanit, ata u thonë jo, ne jemi nga kurejshitet, nga, nga kurejshitet e mekes. Atër ata fillojnë që ti rahen. Pastaj i detyrojnë përsëri i pyesin, ata detyrohen që të thonë jemi të Abu Sufjanit për shkak të frikës që kishin për rrahje. Pejgamberi sa pasi që përfundon namazin vjen dhe u thot shokëve të tij. Thot momentin që e tha e tha e than të vërtetën ju i rrahat. Në momentin që nuk e than të vërtetën ju i lat të lirë. Andaj këta janë prej Paris Kurëshite e nuk janë prej karavanit të Abu Sufjanit. Pejgamberi sa i pyeti tha: Sa është numri i ushtarëve? Tha nuk e dim, ka shumë. Fa mirë, fa sa so prejnë, sa so thëjrën dhejve në ditë, fa një ditë thëjrën në dhejve, e një ditë thëjrën në ditë në tjetër, fa thëjrën vjetë dhejve. Pe i gamë i sëram e logariti me matematikën e ti dhe me logikën e ti e logariti që një dhejve është e barabart me ushqimin e 100 persona o e 100 ushtarve. Pra në dhejve, 900 persona, dhe në ditë në tjetër, 10 dhejve, pra ka mundësi varion numri prej 900 dhejri në 1000, 1000 persona dhe e murri vesh pra këtë numër pejgamberi sallallahu alaihi sallam dhe pastaj e mobilizaj u shtrinë që të përgaditet për, për dy luftim. Saj për këtë numër të kuajve, këta i këshën 200 kuaj dhe numër i deveve nuk kështë e mundësi që të numëruhoj atë shumë kështë e deve pra nga ona e kure Do të Dhe më tonë kështë një kopejt të deve. Pa dushim që nuk krahasohi absolutisht me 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 ushtrinë muslimane edhe me me fuqinë e ushtrisë muslimane. Siguria ato kanë qenë edhe për ushqim edhe për bartje, apo jo? Ato kanë qenë edhe për ushtim, për ushqim edhe për bartje, edhe për gjëra tjera. Ëh. Ëh, pasi u përplasën, si ndodhi përplasja e parë? Për përplasja e parë që u bën në Bedër dhe që e fuqizoi edhe vetë pejgamberi alayhis salam dhe shokët e tij u bë me tre personave, pra tre persona nga pala e ushtrisë muslimane dhe tre persona nga pala e ushtrisë kurajshite, sepse ishte zakon i luftrave të mëhershme që të dalin se pari ti masin forcat në dy luftim. Gjithmonë shtrohej pyetja le të del dikush që është më i fortë nga ana juaj dhe le të dalë dikush që është më i fortë nga ana jone. Kjo është një traditë kahemëshme ka edhe në perandorinë romake persiane kështu më rrodh. Andaj ballafaçimi i parë ishte me tre personave ë prej muslimanëve që doli kunder ishte Ubejde kunder Utbe ibn Ebi Rabia, që realisht ra ai nuk dëshëron të që të luftante. Mirë po, doli pas ta detyrua që të dal, ishte Ubejde nga muslimanet kunder Utbe ibn Ebi Rabia. Ishte Hamza, gjëgjaj pejgamberit sallallahu aleyhi sallam, kunder Shejbes, dhe në fund ishte Aliju radiallahu an, kunder El Walidit. Dhe fatë mirësisht, që të tre i deklasuan pra në këtë betej, i deklasuan parin, parin kure ishite dhe mërë një motiv të madhë për të vazhduar dhe për të triumfuar në këtë betej. Po e bu ku shë e më bëjti këtë? E bu gjehlin, e dëshira për të mbytur e bu gjehlin, ishte e madhe prej gjithë njerëzve, prej gjithë ushtërisë muslimane, për arsujë se ishte koka nëzitëse e mizorisë ku ka nxitse e asimilimit dhe Poh, e shkatrimit të muslimanëve. Gjithmonë e Gjithmon, buxheli ishte kryesori, nxitsi kryesor. Mirpo është mrekullia e islamit dhe në nështrimin dhe Allah të zëvugjel që e rëzuan dhe e mbëten dy djel mosha të rin, të cilet e pysin Abdurrahman i Ben Aufen dhe i thonë cilin është e bugjehli i cili e ka shar e ka ofenduar të dërguarin tonë Muhammedin sallallahu alai sallam dhe aj pas për pjekës e tyre të vazhdushme për ta ditur, detyrohet dhe i tregon ky është Abu Jehli dhe i shkojnë ata dy djalmusha dhe e godasin derisa rrëzojnë, rrëzojnë për tokë dhe pastaj ai pas një kohe, pas një kohe vdes. Do ja, thotë nuk diet emrat e këtyre të rinjve, a? Jan përmendur në historinë islamë, janë përmendur në historinë islamë. E, po mirë, si e, si përfundoi? Ky ishte fillimi që e thotë, Si përfundoi betejë e Çfarë rezultate dha? Beteja e Bedrit, pra pasi që u mbyten një pjesë e madhe e Paris Kurajshite, sikurse Abu Jehli, Utbe ibn Abi Rabia, Umay ibn Khalaf që u mbyt nga Bilali bashkë me disa shokë të tjerë, pra përfundoi me 14 të vrarë nga ana e muslimanëve, që ishin 6 muhaxhir e 8 ansar, kurse përfundoi me vrasjen e 70 personave nga ana e Kurajshitëve, një pjesë e madhe e tyre nga Paria e tyre dhe 70 të zënë të zënë në rapë. Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam pas kësaj betaje ai qëndroj 3 ditë në advent. Sepse siç transmetohet në transmetime Muhamedi alayhis sa herë që përfundonin betejat e kishte zakon dhe adet që të çndronte 3 ditë në atë betejë. Kjo për shkaqe të ndryshme. E para, pra ishte për shkaqeve që të pushojnë ata të cilët kishin luftuar, që të plagosurit të mirën përsipër, pra të mjekohen ishte gjithashtu edhe kufumat e armikut pra të mirën dhe të varrosën e kështu me dhe në fund ata që i kishte zënë rob pejgamberi e Islam u konsultua me shokët e tij se çfarë të veproj çfarë të veproj me ta mendimi i cili e mori atë famën më të madhe ishte mendimi e Abu Bekrit radhiyallahu an i cili edhe për nga natyra ishte i butë dhe i mirë dhe ashtu e kishte kuptuar edhe Islamin që është i butë dhe i mirë ai tha që Një pjesë e madhe janë për i e tanë, andaj ata duhet të liruhen ose të marrim një lloj shpagimi prej tyre e kush dëshiron Allahu ta ulzoj inshallah ata ata ulzuan kurse kjo është edhe mendimet e tjera që ata nuk duhet të lihen por duhet të vriten sepse ata ishin që na përsekutuan, na maltretuan, na dëshiruan që të na asimilojnë kështu me radh, mirë po mendimi e Abu Bekrit ishte mendimi zyrtar që morri pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Do të thotë u vendos që ata mos të një pjesë të liruan, një pjesë të mirët një shpagim prej tyre dhe një pjesë tjetër pejgamberi alaihi salam vendose që pasi që nuk kishë mundësi të paguanin, than një rob i mëson 10 ansar shkrim e lexim. Pra ky është e metoda e pejgamberit e në aspektin e robërve të luftës. Do thotë në atë periudhë kërkohet mësim për të mësuar shkrim lexim për të fituar lirin, kur dihet se ajo ka qenë koha e feudalizmit dhe Sklavër përënëria ka po. qenë ende në fuqinja, po jo? Po, po, mirë, po pejga me sëram e dinte dhe gjithë nëjë musliman të dim që kjo fej është ngritur në bazën e dijes dhe fjale parë që ka zëpëritur në Koranë në famlarët është letëzëm sa studia me amë zotit të Mirë, po, të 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 Si që ndronin, a ishën të agjërushëm muslimanet në këtë gjatë kësaj beteje? Që ka flitet për këtë? Pasë që ishte ditë Ramazani e, dhe ishte fillimi i se Ramazanit, për jamisram, si që si të thashë edhe me heret, i realisht freskohej me ditët e para të muajtë Ramazanit, sepse nuk e kishte këtë loj ligjë të agjërimit Ramazanit, nuk e kishte përjetuar me heret, muslimanet kishen agjëruar kishin agjeruar dhe një pjesë e madhe nuk donin edhe që ta prishnin agjerimin për shkak të dashurisë që kishin që kishin ndaj këtij adhurimi të Allahut subhanahu wa taala. Andaj kjo kjo betejë që ndodhi në këtë muaj të Ramazanit, pra ka ndërlidhshmëri sepse ë si kur dënd të na thot Allahu subhanahu wa taala se muaji i Ramazanit është muaji i sakrificave, muaji i lodhjes. Andaj Allahu azza wa jall dëshon edhe praktikisht juve ju njoftoj edhe me një luftë që muaj Ramazanit pra duhet njeriu të qëndrojnë stabil dinin Allah në dinën e Allahut subhanahu wa taala në mënyrë që të dalë në fund triumfues dhe façëbor siç dolën muslimanët në luftën në luftën e Bedrit. Çka mund të themi njerëzve të cilët vazhdimisht thirrën edhe vazhdimisht e, e konsiderojnë muajin Ramazan si muaj i shehit. Ne e dim se muajt e shehit nuk lejohet lufta. Po. ë a muaj Ramazan, a mbetet muaj i shenjtë apo muaj madhështor, muaj i begatshëm, muaj i breqetshëm. Po duke ditur se muaj Ramazan është muaj i shenjtë dhe e, duhet ditur se luften e sollën dhe e nxitën paria Qurayshite, sepse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk donte luftë. Ai motivi i ti tij ishte për ta marrur pasurinë që e kishte e kishte marr e e bashkë me parin kurëshite. Andaj pra, qëllimi i tij nuk ishte lufta. Motivi i ushtrisë muslimane ishte marrja e pasurisë dhe mbrojtja, kurse motivi i ushtrisë kurëshite ishte sulmi, azhësimi i Muhamedit Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Andaj njeriu kur i kanë usht rreziku, pastaj ai duhet duhet që të mbrohet në këtë muaj. Pra Musliman më po. shumë mbrojtje, ëh? Pa ishte motiv mbrojtje. Kjo luftë për muslimanët ishte motivim i mbrojtjes së nderit, pasurisë, lirisë dhe besimit. Liris dhe dhe, dhe, pesimit, dhe, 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 dhe të hapur. Dhe të pasurisë së tyre, kurse motivi i Paris Kurajshite ishte azhësimi i Muhamedit sallallahu alajhi wasallam së bashku me shokët e tij dhe azhësimi gjithashtu edhe i pasurisë, pasurisë së tyre. Ëh, pra kështu përfundoi kjo betejë, kjo luftë. Atëherë, mund të ndalemi më gjatë për të folë lidur me urtësi dhe mesajët që marim nga lufta e bedrit. Urtësi dhe mesajët që mund të i përfitojmë nga lufta e bedrit janë shumë të më ndoshta nuk na del një emision për ti elaboruar. Mirë, po ne do më ndohemi në pikat shkurta prej mesajëve që ne nëzjerim si musliman nga lufta e bedrit, e para është se parimi i konsultimit me njerëzit adekuatë, në çështje të ndryshme dhe të caktuara. Pra, ne në jetën e kësaj bote, në çështje dhe projekte madhore, duhet të konsultohemi me të tjerat. Ashtu siç bëri pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në luftën e Bedrit, kur ai dëshiroi që të shkonte të luftonte, u konsultua me shokët e tij dhe një pjesë e madhe tyre e mbështeten në këtë ide dhe në këtë projekt. Gjithashtu pejgamberi e Islam u konsultua me një shok të tij, me Habab ibn al-Mundhir, i cili ia dha një ide briljante kur ata u afrouan në luginën në në luginën poshtë Bedrit, atëherë Hababa i tha: "A është kjo ja Rasulullah? A është kjo wahj për i Allahut që të qëndrosh këtu apo është taktikë jotja?" Tha: "Kjo tha është luftë, konsultim dhe taktik. pra Bedri është luftë, konsultim dhe taktik." Fa atëherë duhet të largohemi sepse nuk është pozicë strategjike dhe luftarake që të qëndrojmë në këtë vend dhe e mori këtë ide të Habab ibn al-Mundhir dhe u largua me lart pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe gjithashtu prej konsultimeve briljante që kishte ishte lufta e Hendekut që u amërtua me kët pse se Selman al-Farisiu një person nga Persia ja dha idenë që të hapte një hendek i cili u bashkak për triumfin dhe fitoren në luftën në luftën e Hendekut. Po mirë e... Prej urësive të tjera nga beteja e Prej beteja ursive të tjera që kemi nga beteja e betrit, është diplomacia edhe strategjia ushtarake e udhëhecit. Pra pejgamberi selam për neve është modeli më i mirë se si duhet të jesh njëri diplomat në jetën e kësaj bote, pa marr parasysh në çfarë sprovash dhe situata zgjendesh dhe si duhet të jesh një strateg i fuqishëm pra në luftë. Për këtë arsye pejgamberi sallallahu alaihi wasallam pa të strategji të mëdha se pari duke marrur informatat e ndryshme për armikun, që është njëra prej elementeve më të rëndësishme të triumfimit para fushë betejes. Gjithashtu, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në betejë pra bëri një strategji duke i vuar ushtrin në rreshta, në rreshta për ta për ta friksuar edhe më tej për armikun dhe për të dukur në sy të armikut se numri i muslimanëve është një numër tepër tepër i madh. Gjithashtu prej prej uh, urtësive dhe prej mesazheve që marrëm nga beteja e është se Muhammed a.s. në mësën 1400 vite me heret, konventën dërkomtarëve të të drejtave të njëriut në luft. Gje që sëtë pra një pjesë të madhë të këtyre të të drejtave që i mësojmë dhe sëtë po i flasim, janë prezente në të drejtat në për luft në, do më thonë, në kohën në kuhën bashkohore. Si kjo, pra ajo që folë me heret, në aspektin e luftës. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam sa që ballafaqojnë fushbeteja, gjithmonë urdhëronte me një urdhër të prerë mos vres një plesh, mos vres një fëmi, mos vres një gra, mos shkatroni kisha, mos shkatroni manastire, mos shkatroni sinagoga e kështu më radhë. Pra, kjo është njëra prej, prej, prej atyre konventave të rëndësishme që edhe sëtë përdore në për luftra, në për luftra bashkohore. Gjithashtu pejgamber Alisa Ampro, a i sjellja e bukur që kishte me robrit e luftës, ndonse ata i luftuan e përsekutuan në këtë më radh, pra është të... po pa dyshim që pra është elementi kryesor që bën që ai është modeli kryesor se si njëri duhet të ketë të drejta edhe, edhe gjatë betejës dhe luftës. Sepse deri deri me betejën e Bedrit, robi i luftës është e është mbytur në format më të më mështruazë. Më të të mëshme, më të të mëshme. Mirë, po pejgamberi a.s. pra ndroj këtë histori, këtë lezë po të luftës dhe realisht së dështë modeli edhe së dhe në ditën e kiametit do tjetë modeli më i mirë se si duhet pasur të drejta brenda luftës. Gjithashtu, prej urtësive dhe mesajëve që na jap lufta e bedrit është se suksesi gjithë mund nëse ne i nënshtrohemi Allahut Subhanehu wa taala. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me shokët e tij, për shkak se kishin dashuri të fuqishme ndaj Allahut azza wa jall, Allahu subhanahu wa taala ju ndihmoi atyre. Dhe në nëse kalkulojmë në mendjet tona bashkohore, një ushtrim me 300 ushtar përballë një ushtrie me 1000 ushtar 200 kuaj e shumë e shumë dhejve, pra, e shumë e shumë njëte, të ndryshme, shumë, nuk nga një, dhe logika dhe, dhe barazia se mund të triumfoj pejgamberi sallallahu alaihu sallam. Mirë po, varet se me qëfar qëllimi shkojë në fushbet e Pejgamberi e sallallahu alaihu sallam shkojë me motivin e mbrojtjes, me motivin e lirisë se besimit, me motivin e lirisë dhe marës e pasurisë e ti. Këthimit po, pasuris pasuris e pasurisë e ti kurse kur e shetet shkuam për një kauz e cila ishte kauz e rësirës, kau, kauz e e arrogancës, kauz realisht e mendje mallësisë, e përsekutimeve të tjërave, e, e padrejtësisë ndaj të tjerëve. Andaj si rrjedhoi Allahu Azza wa Jalla dëshiron që të na tregojë se nuk është gjithmonë esenca me numër. Sa so është esenca me motivin e, e që çeki. Për këtë arsye ne Frik kemi luftën tonë që ka ndodhur mes njerve dhe ushtrisë jugosllave, që realisht po të krahasoj numri i ushtrisë ton me numrin e tyre. Ne do të kishim psuar disfa qysh në fillim. Mir po, deshe Zoti na ndihmoi me mërkullin e tij, andaj Allahu fa kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi'iznillah. Pra sa prej grupeve të vogla i kanë mund grupet Allahot, Subhanehu, Subhanehu e mëdha me lejen e Allahut subhanahu subhanahu wa ta'ala. Efendi, nuk në mbetë tjetër përveç se t'ju mundësojmë edhe një mesajt shkurt për të lishikusit për këtë rikujtim që du t'ja bëjmë beteje se bedrit? Beteja bedrit në më mëson shumë gjera dhe më përgjësi njëra prej gjerave që mua personalisht më ka mësuar është që pe i gamere e sëram edhe në kohë lufte i e prënsi arsimit. Dhe kjo fejë është ngritur në bi bazën e arsimit. Dhe zote nuk adhurohet përvecë duke imsuar regullat e ati adhurimi sepse ka thon ai që adhuron Allahun azza wa jall pa dije është sikur se ai që shkel në shkretir duke nuk duke mos e ditë se nga e ka rrugën pra duke mos e ditë se ka nga t'ja mban andaj neve na mjafton deturia ne krenohemi me deturinë që na ka mësua Allahu Subhanehu wa taala dhe na ka nxitë që ta mësojmë e ata të cilët krenohen sot me pasuritë e tyre por e lan anash deturinë dhe arsimimin përgjigjja më e mirë është A i shka ka thonë poeti, eti, radina kismet e lgjëbari fina, lena ilmun wa lil gjuhali malu, fe izzu l'mali jufna an karibin, wa izzu l'ilmi bakin la jezalu. Jemi të knaqër për caktimin Allahot për ne, për ne dhije, për ignorantet pasuri, madhështia pasuris, tha zhduket shumë shpejt, madhështia dituris mbetet përherë. Gjithmonë, falënderoj shumë edhe një herë ju falenderojmë, elusim Allahun ti shpërblej nga të mirat e ti, gjithashtu edhe juve të nderuar televizionistë, ju falenderojmë për vëmendjen me tuaj. E lutemi që gjithmonë këtë betejë madhështore ta rikujtojmë në memorjet tona, në mendjet tona edhe të kemi një kënaqësi të veçantë e ta kujtojmë pejgamberin sallallahu alajhi wasallam me gjithë shokët ti. e tij. Derisa ta takojmë në takimin e radhës, ju lëmë në në kujdesin dhe mbrojtjen e Allahut fuqiplot.